Po di, unë në përpak ishte marrë një infartë, në të vërtetër nga si e mojë, që përshojnë edhe qeveria dhe shka do më thonë sporti. Sporti është një ambasador që gjithë shka është më e mojë. Do më thonë Komiteti Olimpikë në parë i botërore në knasi, që kjo ka qenë një sene që në të vërtetër është knasi që unë nuk zonë beshë një shqiptarë të sot që nuk o mërzit apo botës. Knasia me mojë dhe jemi, u bo që kjo që pranuaj.